e Edmond Jakupi, më shkruajnë gazetaret, është personi që e ka shoqëruar në spital. Është pjesë e familjes tuaj? Jo, nuk e di, nuk kam ide kush është Edmond Jakupi. Nuk e kam ide. Okej, do kemi një lidhje telefonike dhe djalin e tezës Kristinës, Kasem Kelon. Po. Oh. Por gjithsesi, ndoshta ai mund ta ketë informacion që Edmond Jakupi është personi që e ka shoqëruar në spital, ne dhe është e rëndësishme që ne të arrijmë të lidhemi me Edmond Jakupi, nuk e di, është pjesë e familjes tuaj, mund të jetë. Jo, unë nuk e njoh si. Mund të jetë emigrant që i ka ofruar ndihmë, ndonjë miku i saj. Ndonjë miku i saj, po është e rëndësishme që të lidhemi me Edmond Jakupin për të mësuar se çfarë ka ndodhur me fatin e Kristinës. Ndërkohë që do kemi një lidhje telefonike edhe djalin e tezës, zoti Kasem Kelo, e përshëndes. Zoti Kasem, përshëndetje. Përshëndetje. Falenderoj që të kanë në këtë lidhje telefonike, jemi në kërkim të Kristina Daudit, ku dhe ju prej nëntorit nuk keni asnjë informacion. Është e vërtetë kjo? Po. Vetëm do ta ulësh zërin e televizorit, të lutem, më dëgjo vetëm nëpërmjet telefonit. Po, që mos u mbasim edhe minuta. Po, më tregoni. E dhe va dhe ka hundo një ka i përshëndetje. Po, faleminderit. Masë tërka dhësh u interesum në personi që Jakupi, se kemi mikun tonë të shpis. A, Edmond Jakupi është miku jua i shpis. Po. Po? Se mikun që ma një kjë, e se që rëvi në shpis. Edmond Jakupi është personi që e priti. Në Gjermani dhe ka shoqëruar dhe në për spitale. Po, në vit, përsej... Po. Në spital. Në basë, kësaj informacionin e i të kishim në kisim. E kishim marëdonje. Në përmjetë të zbukurës me të mesenxerë që pëtishin e... E qartë. Në kohën basaj që... Iku u zhduk dhe më tënë si person, i thamë të morë të shkoj, interesohë ati kështë qytari, thamë që si është puna. Ko kështë vajri, kështë thamë që në së javë në ti do të informacion, sepse nuk je do të një person i afër i familjes zonjës ta. Të lutem, edhe njëherë, Edmondi ku kështë shkua për të marë informacion, në spital apo në kamp, se nuk të dëgjova mirë? Në spital. Në spital? Në Hamburg, në Hamburg. Po, e po? Në Hamburg. Edhe i këshin thënë që nuk të japën do të informacion për a qenë pjesa i familjeve. Një afër. Sepse është një përgjigje që... Kante në ata që... Po pra. Po mos i, nështë atë duhet kështë një mjëmër ose... Ti theshe që nuk japim do të asnjë të dhenë. Po ka vajtur si mikë për ta vizituar në spital. Po, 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 po. Nështë ta përshkak të pandemis nuk lejoheshin atë kohë. Po jo, jo kjo që thotë të kjo që, pse mos je i një të denë, që eshe smura, që është atek... Po pra, qëfar ka ndodhur? Pra, Edmond Jakupi, personi që e ka shoqëruar në spital, në Azdil, e ka pritur në Gjermani, ka shkuar në spital dhe nuk ka marrë do të një përgjigje. Nuk i dhalë një informacion. Nuk ishtë një person tjetër, po? I kështë të thëmë. Po. Kristinën ta, e kam shkuar në Kamosa, e kam rritë në autobus, e kam ka i ku për në Francë. Êshtë rikëthyre për në Francë? E, se të ku i kështëton kjo kjo në Kristina kështëton kjo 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 djali në Francë. Uf, ma më ndetë këtë vetë në Francë, ma të gjendje të rënduar që përshtarë. Edhe kjo ishë gjithë informacion. E qartë, personi që u dha lajmin se e kishte për cilë në një autobus dhe du dhe tonë të nga Gjermania drejt Francës, është një person që e një Kristinën? Nuk e një të. Pa, e një të do në këshu si... Kjo, aty në shqiptar. A, në shqiptar, edhe aji është shqiptar që u ka dhe në këtë informacionin. Jo, nuk është... E një fajë mirë së kushështa, kam i vërru me duar të mija në autobus, me karotë. Po në Francë, në cili qytet ka jetuar për para Kristina, se nëse shkëthyr sërish të Francë, logikisht në të jeti vënd. Ku ka që në gjalli Vasilikët? Në Vanessa. Po, nëse do ishte jeton dhe së bashku me djalin tuaj, apo aty afer?
Sepse djali nipi i të paktën djali i zënjes Vasilika është lidhur disa herë me emisionin dhe ka kërkuar ndihmë. Pra nëse ajo do kishte mbërritur në Francë pikërisht tek nipi. Nipi nuk do ta kërkonte. Valencia ishte vend. Po. Djali i Saadu në Shqipëri. Ndërkohë që Vasilika thotë është e pamundur që ajo mund të udhëtonte nga Gjermania drejt Francës në atë gjendje të rënduar shëndetësore. Nuk e di, nëse ka përcjellje me ndonjë njerëz tjetër se po, vetë ajo. Po, personi thotë që kanë qenë në spital dhe kanë përcjellë vetën. Vetë, po pastaj si do ikte vetë ajo për në Francë? Se kanë përcjellë në autobus thotë. Informacioni. Po. Eta, po. Kush do ta prisë në Francë? Ky djalë që ishte është shumë mirë ta. Prandaj e nxorë nga spitali. E ky e shoqërovi me autobus, ishte me karrocë, ai ka mbyllur dhe bëjte djeshë për në prangë. Çfarë nuk mund të ndodhi, por një pyetje do të bëj. Nuk e di nëse ke informacion, zoti Kasem, nga Edmond Jakupi, personi që ka pritur Kristina në Gjermani, si ka hyrë në Gjermani, shteti Gjerman, Kristina, me pasaportën greke apo pasaportën shqiptare? Tani... Jo, nëse ke informacion, gjithë një. Për informacion nuk e di, dhe nuk... emi Kristina do më thënë e di të gjithë. Emi bile asat iku do më thënë nga sistemi, kështu që... E qartë. Të gjithë shkjokit e njëta. Nuk e një bile po është Kristina. E kuptoj, e kuptoj. Unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike reagove dhe na dhe këto informacionet të tjera. Për herë të parë kam dhe kunatën fizikisht në studion e emisionit pa gjurë me shpresën për të mësuar të vërtetën. Për këtë 64 vjeçare Vasilika, e cila është edhe sëmurë bitë gjitha. E di. Të falenderoj që të pata në këtë lidhje. Falenderoj.